Jeta nuk e kanë të lehtë, madje çdo ditë hasin në pengesa të ndryshme për të marrë shërbimet e nevojshme. Për personat me aftësi të kufizuara, ka edhe mungesë të legjislacionit që është një sfidë tjetër për ta. Për këtë arsye, organizatat jo qeveritare janë bashkuar për të tejkaluar këto sfida. Si një pjesë e personat me aftësi ende nuk kanë mund të gëzojnë beneficione caktuar legislative, por me iniciativa të reja legislative konsideroj që thjesht ne do të jem gatshëm që të gjitha grupet e interesit të përfshijmë në kornizën ligjore. Këto pengesa u theksuan të ejtën në forumin e parë të ofruesve të shërbimeve për personat me aftësi të kufizuara në Kosovë. Përfaqësuesi i qeverisë theksoi se janë mbi 40.000 persona me aftësi të kufizuara që përfitojnë nga pensionet, derisa pritet që të miratohen edhe disa ligje të reja për ta. Janë planifikuar që të hartohen 3 ligje të reja, duke u bazuar në këto 3 koncept dokumente, të cilat ligje do të ndikojnë në rritjen e gjithëpërfshirjes, trajtimit të barabartë të personave me aftësi të kufizuar dhe mbështetjen e sektorit jo qeveritar të licencuar në ofrimin e shërbimeve sociale dhe familjare. Se institucionet nuk kanë interes të mjaftueshëm për të mbështetur personat me aftësi të kufizuara, e tha edhe Lip Dario Benedetto, nga zyra e BE-s në Kosovë. Kemi shembuj dhe projekte të mira, ashtu si kjo sot në të cilën do të shohim se si do të ndikoj teknologjia. Në këtë takim u tha se këta persona duhet të kenë mbështetjen e merituar dhe se problemet e tyre duhet të shihen nga afër, duke bashkëpunuar me organizatat e shoqërisë civile.